Pas vlerësimit si sukses, sigurimin e Eurobondit prej 650 milionë euro për një periudhë 7 vjeçare dhe interes 3.6%, Kryeministri Edi Rama e sheh këtë arritje në tregjet ndërkombëtare të kapitalit si një vlerësim të parametrave të ekonomisë shqiptare. Kreu i qeverisë sqaroi se Eurobondi do të shfrytëzohet për të financuar investimet që do të lindin nga zbatimi planit të përgjithshëm kombëtar Shqipëria 2030 me objektiv rimëkëmbjen e ekonomisë pas dy goditjeve të rënda, tërmeti dhe pandemia. Ajo që ndodhi dje sjell garanci për një paket investime shumë agresive që ne do bëjmë në vend. Kemi një ndërtim, kemi një rimëkëmbje, duke u nisur nga infrastruktura, energjia, arsimi. Ne duam ta zgjerojmë mbështetjen sociale. Sigurimi i Eurobondit Tharama jep mundësinë një prej angazhimeve të qeverisë që përveç shtatin fitimit, biznesi të vogël me xhiro deri në 14 milion lekë të hiqet edhe TVSH-ja. Me këtë rezultat të dieshëm, mund t'ju them të gjithë atyre që merren me biznes të vogël që është e sigurt që ne do t'ju heqim edhe TVSH-n. Afatet do t'i konfirmojmë më tutje dhe limitin do ta konfirmojmë më tutje në deri në çfarë shkallë, në kuptimin deri në cilën nivel xhiroje, por qëllimi është që për disa vite minimalisht, në mos për deri në 2029, ata të mos kenë as tatim fitimi, as të vëshën. Duke e sjellë sërish në vëmendje marrëveshje për reformën zgjedhore, kënaqësia që kryeministri mori nga dakordësia është qetësia rivalit të tij, kryedemokratit Lulzim Basha. E vetëmja kënaqësi që unë kam marrë nga marrëveshje është kënaqësia e Lulit. Domethënë, rëndësi ka që u kënaq Luli, dhe më shumë se kaq s'ka asnjë kënaqësi tjetër për të marrë nga marrëveshje për hir të vërtetës, sepse nuk reformon asgjë në sistem për sa i përket administrimit. Jemi këtu me përgjegjësinë që ta çojmë përpara të proces dhe patjetër që ta mbyllim në mënyrë të ndershme, sepse nuk shkon rrugë të bësh konsensus dhe në parlament të shkosh me shpatë, pa llogaritur që ka dhe tjera aty, aq më tepër që votat ne nuk i kemi dhe duhet i bëjmë.